pasaportave, pa dosh me bo polemika dhe me këthy në debate politike ditore, e vërtet është që ky problem është prej vitit 2023. Nuk është problem që sot ka ndodhur dhe tash hajde ti thomi që kjo goditja e fundit që po ja japin Bashkimi Evropian Kosovës dhe kryeministit Kurti, sepse nuk ka dëgju këshillat e tij për të integruar më mirë serbët lokal Kosovës. Mos harron. Si është nga viti 2023? Diku prej nëntor 2023, vendimi i tillë është përgatitur në Bashkimin Evropian. Dhe disa herë, me sistemin e Kosovës, është shty. Nuk ka kaluar nëpër mekanizmat para prake të Bashkimit Evropian. Jo, komisione e ka vendos pastaj Parlamenti Evropian në prill si vetëm e votoi. Po, nuk është. Edhe, po nuk ka proces që po ndodh dje për herë të parë. Po, proces. Pyetja është, a ka mundur të ndikohet që të mos ndodh? Ka mundur ndikohet. Parlamenti Evropian është institucion që e njeh Kosovën. Po, ta harrojmë. Po, faktet tregojnë që në mesin e këtyre ose duzve të këtyre pasaporta, diku thuhet që janë 15.000, nuk janë 18.000. Faktet që unë kam informacionet që i kam unë, informacionet... Raportus Nimec thot sakt për shkak se për këtë çështje ka pas një raportus Parlamentit Evropian. Është një eurodeputet të sotë. Informacionet që janë 18.000. Jam interesu pak për këtë temë. Informacionet që janë që këtë numër e këtyre sërve nuk janë sërbë të Kosovës, nuk janë sërbë të Serbisë, janë sërbë që kanë ardhur prej luftrave të ish Jugoslavisë, e cilët kanë shumë problem me e marë pasaportën e Kosovës edhe pasaportën e Serbisë. Kush e ka thënë këtë? Unë thash informacionet që i kam unë. Kush burimi na jep njëse informacionet që i kam? Pas informacionet që unë i kam. Po, kush është burimi i këtër informacionet? Burimi është i imi, unë e kam atë burin të informacionet. I rëtëm zotë i rasë, dhe janë 15.000 publikisht, do të tregojmë se ku i pi referohemi. Po tash, unë e tregojmë, anë jemi interesu, kom ledhe informacion për këtë punë. Ku? Në për institucionet të ndryshme, kom ledhe informacion. Institucionet të ndryshme të Kosovës? Kom shkumë i marë në Beograd. Po ti, për atë pjë pësë, se vetëm i kam informacionet të Kosovës. Po institucionet të Kosovës për japin informacionet të zyrtare për dokumente. Ashtu thueni, institucionet të Kosovës e informacionet e mija janë që është një numër i sërve që kanë probleme të rëndësishme për të pajis me nështesi jotë Kosovës otë Serbisë. Dhe ata kanë marë këto dokumente që i kanë lëshu strukturat paralele. Bi 30.000 sërbë të Kosovës kanë pasaporta të Republikës e Kosovës. Dhe ata sot nuk kanë asë një problem me leviz në asë një vend për 27 shtetë vendore të Bashkimit Evropian. Kështu që është një problem minor që edhe Besniku tha, që me vite mundet me... Nëse nuk ke adresë në vendbanim Serbi, pavarësisht, a je i ardhun si sërbë, apo je sërbë Kosovar, nuk mund të marrësh atje, zdi pëse po bëhet kjo dalim. Që ata që kanë ardhë pas luftrave. Besnikun të thaë që është qartësuar nësë s'ke adres në teritorin në Serbisë. Por jenë Kosovë, atër s'mund të marrë është pasaport me adres teritorin në Serbisë që vlenë për qytetarët të Serbisë. Atër me marrë pasaport të Serbisë, të organëve legalit Serbisë në Serbisë, i duhet një adres edhe një vend që... Po, pra të po thëmë. Pa tjetër në Serbisë. Po, e këtumë. Pra ndaj është, besht po du të dhanët të cilat i jep një organizat mjaft kredibile, aktive, me Selinë Mitrovica dhe në Prishtinë, thëtë që në periullën prej 16 gushtit 2007 deri me 3 korek 2016, që kjo qa është kjo zyra, i ka dhanë 76.807 pasaporta. Kurse me raportin që e ka bo kë eurodeputeti Sloven... Pasaporta të tila, që janë... Të tila, po. Të që janë të skoordinuese të Serbisë Kosovë. Që quhen shkurt e shqip speciale dhe ilegale. Dhe thëtë, së mund është mi quajtë ndryshle. Kurse për raportin që e jep para Matjaž Nemec, kë eurodeputeti, që ka qenë përbërin e kaljume të Parlamentit Evropian, thëtë se tash zyrtaresh kë numër ka rënë në 18.000 persona. Dhe thëtë, po se dusë të këtyre pasaportët. Dhe thëtë, dhe ata mbi 70.000, ma nuk i përdohurin e ka rakë kë numër.